46 zona minerare do të nxirren për konkurim gjatë vitit 2022. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka miratuar planin vjetor për vendburimet ku do të jepen lejet minerare. Ndërkohë që referuar dokumentit të publikuar në pletorin zyrtare, 36 prej tyre do të jenë për shfrytëzim dhe 10 të tjera për kërkim zbulim. Guri gëlqëror dhe guri dekorativ janë dy mineralet për të cilat do të zhvillohet numri më i madh i procedurave konkurruese për shfrytëzim. Ndërkohë që për nxirren e kromit, plani parashikon dhënien e dy lejeve, një prej të cilave ndodhet në Kukës dhe tjetra në Dibër. Po ashtu, tre prej zonave minerare që do të nxirren për shfrytëzim janë për mineralin e bakrit. Ndërkaq sa i takon procedurave konkurruese për kërkim zbulim, 7 prej tyre përfshin mineralin e kromit, 2 zona litiumin dhe 1 zonë konglomeratet sulfurmbajtës. Sipas dokumentit të miratuar, të gjitha zonat do të kalojnë në procedurë konkurruese dhe asnjë prej tyre nuk do të jetë zonë hapur. Forma e marrjes së lejes minerare ka rëndësi të veçantë në drejtim të transferimit të saj. Kjo pasi sipas ndryshimeve të fundit ligjore, lejet minerare që janë dhënë me procedurë konkurruese do të mund të transferohen pas një periudhe 5 vjeçare nga data e dhënies së lejes, ndërkohë që për lejet e tjera nuk nevojitet kalimi një periudhe të caktuar. Plani vjetor për zhvillimin e sektorit minerar vjen pas atij 3 vjeçar të miratuar pak kohë më parë në qeveri. Sipas dokumentit që orienton zhvillimin e sektorit për periudhën 2022-2024, parashikohet hapja procedurave konkurruese apo zhvillimi procedurave të hapura për 62 zona minerare.